Yo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhët tani video i ri për gaming. Mirë se erdhët shipe tani video i ri, tani loja e ri. Jo me emocione, arsyeja pse me emocione është sepse jam tu e lut lojën Naruto. Jam tu e lut Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4-shi. Është loja që ma keni lut më shumë ti. Edhe po do m'ju thonë se une, qysh me thonë, e du Naruto. Mirë po nuk e di komplet kush e kush lunë këtu. I një shipe vetëm 3 persona më zga popsha. E një Naruto, normal, Uchiha, edhe Sasuke, që ta i një. O është edhe një tjetër më tukët, nese. Se kom jam su emri, se s'pon kujto, se i kanë emrë t'japonezve, o burë s'pon masi shumë. Kështu që po do m'ju thonë, se nuk e njërë shumë Naruto. Mirë po ku morë shumë komente nga ju m'keni thonë, se disa persona m'keni thonë, ta u lanë pëse s'pëllu Naruto. Mirë po une po du m'jo thonë juve dishka tash. Pare se me anis story, se kjo është me story, pare se me anis story të Narutos, une pjo thëmë juve, ju fonësat e Narutos, që m'keni shti me lujtë që t'luj. Qufë se nuk i bëni 5000 lojka në qëtë video, s'ka me pos pjesë 2 të motë Narutos. Se m'keni e thonë ju vetë, fonësat e Narutos t'i show në sa fonësa ka Naruto. Nuk po du shqipe me mi përqarë, dhe me thëmë ishti përqarë, jo këtu atin murruka në isen, jo fonësi, aso jo Dragon Ballet, mirë po, fonësat e Narutos kalzën e vetën, se une për veti e kum lujtë Naruton modi. Mirë po, kjo është loja ma e rej e ti. Kështu që nuk e di se që shonë këtu, kështu që vazhdojna me story mode, e pos ka story, sikur Dragon Ball, e normal. Naruto e jenë! Sasuke! Uchiha! Original story and art by Masashi Kishimoto. Maso që kjo Masashi Kishimoto prënori i Narutos mdokët Masashi. Se i Gokus është tori Yoritama, dhe që ka e toki Yoritama, dhe që ka. Ajo, Akira Toriyama e ka po. Behold, this scroll without a name. Within it is recounted an as yet unfinished tale. If thy heart be drawn to its contents, take up the scroll and unfurl its aged parchment. I see thou art keen to know more. In that case, allow me to spin for thee a yarn. A tale spanning the history of the ninja. Kushon këtë djali mërë, developed by CyberConnect 2. Ah, CyberConnect është edhe Dragon Ballin që e bën. E njëta. Edhe Bandai Namco është njëjtë edhe Dragon Ballet. Do më thotë Dragon Ballet për bojnë ka dhe që t'loj, firma e... The story of a never-ending chain of battles. Wood style, hidden jutsu. Decoys the merchants. Summoning jutsu. Wow, hoo-hoo, jutsu. Wow, qomër gjithë kjo qenë, qonë kjo, tigër. Wow, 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 wow! I need to disable its movements first. Wood style, wood dragon jutsu! Kuku ma të fort e posë ka kjo këtë. Që djollin valla s'pe një, Madara e poska qaj titrin e mërin. Okej. Po thët, o, posko mu reju në tash. Madara ku ka që kjo... Ka, ua bur, ka darë se s'pe di që shmu rej njerë ka... O, që më qa po mbojnë ka kjo mu. O, bur, o, oh, qam kallë shumë mërë kushon kjo me shpota. Wow, wow. Wow, burë, kushon kjo me shpota.
Qa bone kjoj mërti gri? Qa kënë kësen? Oh, shpata me ka gjujt, unë është këti marrë qëta shpatat. Unë është këti marrë shpatat. Milet qëta shpatat. Wow, wow, wow. Huhu, ja qita dragonin tem. Yes. Qashtu, vesh këti marrë qëta shpatat se po më pëlqej kanë. Hajde be, hajde be, qak, poke be. Qashtu, ta prisha mbrojtësën. Qashtu, qashtu be Hashirama. Hashirama. Ja ku mprish ma Dara's weapon. E ku mor Platinum Ninja Blade. O bur, kësht po di ka tjetër, ha. Ta shë qesa peta dragonin une. Haha. Gjitja be dragon. Kjo burr vesh qëtë senën e kaltër o të qi që kja, mos po di ka të dërgjohën që, vesh qëtë burrin për qëtë me shpata. Ajde kështu riu ferme mu. Ja, peta qes dragonin unë e ta shtu që. Oh, dy njerëz ja ku më qitë, kushen këta dy njerëzit? Oh, rej me ketë, qashtu? Pa, pa, huhuhu. Qashtu? Jo mëri fort, ko ka Hashirama, kushta që on i keq. Kushta që on i keq Hashirama. Unë e bajgore bona porës. Ajde, ajde, ku pa ikish, ec. Ku pa ikish, ku pa ikish. Qo bu mre? Nine tails. Ah, ka ju të kryj vete. Nine tails. Oh, wow, wow. Huhu, ja ku mbrojt me dorë. Wow, edhe unë e ku mqit një dragon temin. Huhu, edhe unë e ku mqit një dragon temin me dorë ja ku mnojnë. Topin. Kuku, qa koka i fort në koka kjo jemi, kushta i dëpt. Po unë po duka mi shtyp këta shigjetat ku po më kalzoj ka. Se për nëshe po hupkom. Wow. The tailed beast in Susanoo. I would say we're both plenty warmed up, wouldn't you? Indeed. Prepare to fight. Bonus requirements. Wow, tash mu për lok, tatë mdhojta. Qaj e mbo mërëne. Wow, qaj kukëna bune. Hashirama kuka. Ok, për duka unë e vesh pia ofër mi gjujt. Unë e vesh pia ofër këti se për nëryshe. Wow, man. Qashtu? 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 Qashtu bre, fut janë bugs bre. Tja kalze kushon kjo Madara a momet. Tja kalze kushon është Hashirama. Hashirama është boba, kjo është shqiptar. Po emrin e kanë ndryshuar Hashimi për nëryshe kjo. Qashtu? Ja dhe njerë. Ja dhe njerë me të modhën tash. Full Dragon Fist. E morë në gjyren tjetër kjo më dukët. E dhe pak i ka jetë energji shqipe. Oh, qyqysh pa ik, qyqysh pa ik. Oh, ja ka njës me fluturu. Oh. Yes! Kuku pa kjo. Edhe pak, edhe pak, edhe... Edhe një energji tjetër e posa kjo. Qashtu edhe njerë. Njërë edhe njerë, qashtu edhe të modhën tash. Qashtu? Oh, edhe kjo po gjumbe. Ah, edhe kjo po gjumbe. Edhe pak, edhe njerë. Qashtu, be. Wow, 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 qa pesil ka bishtin. Qu, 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 se s'kjo ko gjon. Wow,
Topa! Oh, pa pet po gjun, me unë s'po di me ç'a me gjuj topa o burr. S'po di me ç'a me gjuj tonë. Desat jam soi lojës. Edhe pak se hece çiku, edhe pak tash to. Ja vat mo don tash, Dragon Fist. E mërmador. Ka një Nisamor si magor, vesh pak. Hajde, hajde, edhe pak. Oh, mos flutura, mos flutura. Mos flutura, se të mita. Edhe pak, qash tu edhe njerë. Edhe njerë, fulme Dragon Fist. Jo mëra loko ka gjallë, ma ka dhonë një shpot. Ma ka dhonë një shpot. S'po mle me mor shpotën. Fundit BUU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 U
Ta marrë qëtë shpotën. Merë, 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 merë. Aaaa, ku morë shpotën, shibe. Ma shpet për gjuj, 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 mëse le me bo këtë topin e madhë. Oh men, gjithë këtë topo të dosh me bo. Mëse le, mëse le. E, se la shme bo. Oh men, qa koka ti, koka. Ma i forë se Naruto kima dorë, o burë. Begon, Hashirama. Wow, huhuh. Qumë mërë qëfar stile jem t'i bo! Sile topin! Ja bona! A, për një putu ka me stile ma shpet! A, për një putu ka me stile anë, për një ma shpet! A, ma lo dhe dorën, a du t'me stile mo, jo! Qashtu, gjuje! Ku pe gjun, ku pe gjun? Oh, ec t'i shke... Oh, e myta! Oh, nono, ca kesh ku ka konë mërë burë. Alo, gjallë ku ka mërë. You leave me no choice. Sage Art, Wood Style, Shinsu Senshu, Veritable Thousand Arm Kanon. Wow, wey! Wow, që qënë të qitë! Wow, që tha boksa! Eeeeh, unë e fitaj! Nëse leeeeshim! Wow, që tha boksa! Amazing! Këta ku kanë konë shok me zvete, a? A jo, jo, të të kush ku ka. No, nën, kje ku ka... Kje ku ka konë... But still the ninja keep up the fight. Naruto. They fight for what they believe in, to follow their own true path. Kjo ka kon me ma kalzu pak lojen qysh luhet. O, shumë e fort, që e ku marr A, pikën A e ku marr, ma të fortën. Kuku sa i fort ku ka kon, o zët, kuku, e s'kon po ma të fort se që kjo. Qyre, ki që ta senat i posta marr. Ku marr një gold kunaj, një platinum anbumes, një platinum kunaj, opa. Edhe këta tjerat. Storyboard, episode chapter is better chapter. From the storyboard, select an episode and a chapter you want to play. There are episode chapters which start from event scenes. Që tu të më thonë, për mu i keme lujt story, për thot me epizoda, me chaptera. New episode unlocked, you can now play next chapter preview. Aha, okay.
Da me thonë që ky ke episodi parë i Narutos, e lutem, që kjo është episodi dytë tash, që ku ka dhe ky shumë interesant. Mirë, po unë shipë pyllon Juve me çikaç, po kam që vetëm jau po ta që vetëm jau kallëzu pak se çfarë lojë është. Qose ju ka pëlqyer, sidomos Juve fonsave të Narutos, apo Sasukës, apo be diunë, qose ju ka pëlqyer Juve atëherë, qose si bën ju 5000 lojka sunë shini pjesën e dytë. Hajde ju fonsat e tina, qa mu një me bo për Narutën, apo për Sasukën, apo ku pe di unë kanë e dënju këtu mas shumë ti mirë, po unë e shqipe Narutën e du, edhe njone që, nese, Narutën ja, okej, okay. Unë e shqipe ju përshqipe shumë që e kishu që të vitin dhe që do më sarën e me bo like për me orë pjesë atyut edhe komentën i krejt, apë këne që e me po edhe pjesën e dytë, më sarën qashme mo dhe me bo subscribe, dhe u vidën e rosë, Allah ju rujt, ju dhash pasoj, fatlum të rishnit dhe gjithmonet e një uj, miru pafshim, do shqiemi shumë shpejt në video të rosë që vinë, miru pafshim.